Në një dokument që mban datën 13 vjetor 2023, qeveria pranoi zyrtarisht se autostrada Tiran-Durrës do të bëhet me pagesë, por qytetarët nuk e kanë pritur as pak mirë vendosjen e traut në këtë segment, gjë që për ta përkthehet në kosto të mëdha financiare. Po ne jemi të ngarkuar direktor dhe të duam të shi dhe pastaj në rroj partia. Nuk është mirë me bosës, ne jemi, top-sop, jo me paguim autostradën Tiran-Durrës. S'kemi prej me top-sop. S'kemi me paguajtë. Sa të mund me i vjetë shqiptarët, bërë një autostrat t'i vjetin mirë. Am kupto se si kam vjetë krejtë. E të bashkëtën t'i vjetin. T'i rrujnë krejtë. Mos t'lën gjonkun. Tre qerek dhe popullit t'i Tiran-Durrës lujnë. Një t'i vdhenë ato e pengesin e t'i rjepin mirë. Qytetarët thonë se taksat e një pasnjëshme që rëndojnë xhepat e tyre do t'i largojnë të gjithë shqiptarët nga vendi. Penalizim gjithkund. Ta vjedhin këtë popull. Kri popull t'u çohet një minutë sa më para. Çdo gjë me pagesë, Tiran-Durrës, çdo gjë është me pagesë, Shqipëri. Edhe ajrin e paguajnë popullit shqiptar. Kur ta kuptohet, jetë shumë vonë. Kjo është taksë mbi taksë, se taksën e paguajnë. Si ai që ka makinë, si ai që s'ka makinë, taksën e paguajnë. Çmime stratosferë, çdo gjë. Kjo boshatisje e Shqipërisë. Kur ta kuptojmë ne, jetë shumë vonë. Qeveria ajdutash. Ky gjatë është ajdut, super ajdut. Mund të thuash ti. Ky për shkak është vetëm për të vjedhur popullin. Asgjë tjetër s'bën. Ngrejt taksa, ngrejt atime, pensionën si ngren, është super ajdu. Tarifa dhe taksa që qytetarët thonë se paguajnë, nuk përkthejnë asnjëherë investime dhe shërbime për ta, rruga me pagesë në një vend si Shqipëria, ku standardet e rrugëve mbeten të ulta, konsiderohen abuzim prej tyre. Paguajmë një tarifë dhe shoh që mirë mbajtja, do të thonë tabelat e sinjalistikës akoma vjen me gur, si në kohën e mesjetës, dhe shoh se sa serioz janë këtu PPP-t. Unë jam kundër dhe për njerëz si ju e tjerë, sepse akoma ne kemi një popull që këtu paga minimale është 350.000 lekë, domethënë 35.000 lekë të reja, dhe ndërkohë që ne për të shkuar në Tiranë duhet paguajmë minimalisht 20.000 lekë karburant, paguajmë dhe tarifën e rrugës, edhe që pa puna pasaj që të shkojmë në Tiranë. Edhe jam kundër normalisht se akoma si me në atë statë si kom për të pasë rrugë me pagesë. Autostrada Tiran-Durrës është korridori kryesor ekonomik i vendit, që lidh kryeqytetin me portin kryesor Durrësin dhe Engaveriu në jug. Në dokumentin e Autoritetit Rrugor Shqiptar, citohet se përmirësimi planifikuar e autostradës aktuale ndërmjet Tiranës dhe Durrësit do të përfshijë edhe zgjerimin e saj, nga i cili preken biznese dhe banesa në anë të autostradës. Këto të fundit janë të shqetësuar për fatin e tyre kur projekti të filloi zbatimin, por nuk shprehen për kamerat. Sistemi pagesës për autostradën Tiran-Durrës sjell si nevojë ofrimin e një rrugë alternative. Për këtë qëllim, rruga që lidh dy qytetet përmes Ndroqit dhe Plepave duhet të zgjerohet, thuhet në dokumentin e RSH-s. Rruga e Ndroqit prej vitesh është në gjendje të degraduar, me gropa, pa barriera mbrojtëse, pa sinjalistikën e duhur, duke u bërë burim aksidentesh.